një pyetje të fundit në fakt, ju e përmendët, po dhe të dyja raportet, edhe ai e FMN-s dhe ai i Bankës Botërore, flasin për një thellim të borxhit publik, edhe zonja Tabaku në fakt ka bërë një porllogaritje e cila thotë do të shkojë deri në 97% e të tjerë. Edhe presidenti dje kishte ngritur një lloj shqetësimi për sa i përket kësaj. A nuk duhet të adresonte rritja e borxhit publik, rritjen ekonomike dhe rritjen e të ardhurave për frym? Kjo tregon që po keq menaxhohen ato paratë marra borxh? Shiko, rritja e borxhit publik e ndihmon rritjen ekonomike kur vetë borxhi është i shëndetshëm. Ky është një princip thelbësor. Hamilton, Alexander Hamilton, që është themelusi i financave dhe ekonomisë amerikane, e thoshte që borxhi i shëndetshëm është një bekim për shoqërinë. Por kur borxhi fillon që të rritet në përmasa të tilla, që të krijojë skepticizëm tek agjentët e tregut, atëherë bëhet nga bekim, borxhi shndërrohet në një mallkim. Dhe mos harrojmë që krizat e borxheve në shumë vende nuk kanë bërë gjë tjetër, edhe rasti më i freskët është Greqia, mos e harrojmë, domethënë se e kemi edhe fqi. Pra kur këto borxhe bëhen dhe perceptohen nga tregu që janë përtej mundësive financiare të një vendi, atëherë ato jo vetëm që nuk e përkrajnë, e mbështesin rritjen ekonomike, përkundrazi, ato e minojnë rritjen ekonomike dhe prodhojnë rreziqe që mund të jenë, siç thash edhe një herë, tepër serioze. Kështu që unë mendoj që Shqipëria nuk duhet të lejojë që të futemi në një zonë të tillë gri, sepse aktualisht ne jemi në një zonë të tillë gri, por nuk duhet lejojmë që të shkojmë tek viza e kuqe, sepse viza e kuqe do të prodhonte një realitet shumë dramatik, edhe do të ishte me pasoja serioze ekonomike, sociale për të sotmen dhe për të ardhmen e vendit. Profesor, faleminderit për intervistën që zhvilluan bashkë sonte. Natësi, faleminderit.